Shtetet e Bashkuara thanë se bashkëpunimi në rritje mes Teheranit dhe Moskës në aspektin ushtarak është shqetësues pas raportimeve se Irani ka dërguar raketa balistike në Rusi. Reuters raporton se Irani ka furnizuar Rusin me qindra raketa përmes katër dërgesave që nga janari dhe një zyrtar anonim ushtarak iranian citohet këtë thënë se do të ketë edhe më shumë dërgesa në javët në vim. Përderisa zyrtarët Ukrainas dhe perëndimorët ende publikisht nuk kanë konfirmuar raportet e Reuters, ky zhvillim është në përputhje me paralajmërimet e Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Një zëdhënës i Departamentit Amerikan të Shtetit i tha radios Europa e Lirë se përderisa nuk mund të komentojë drejt për drejt për raportimin, rritja e bashkëpunimit ushtarak mes Iranit dhe Rusisë është diçka që duhet të shqetësojë mbar botën. Por një kohë të gjatë ne kemi paralajmëruar se Rusia po negocionte me Iranin për blerjen e raketave balistike me rrezë të shkurtër veprimi dhe këto negociata po përparonin në mënyrë aktive, tha zëdhënësi i Departamentit të Shtetit. Sipas këtij zëdhënësi, raportet në rritje mes Teheranit dhe Moskës janë bërë pasi Rusia u bë më izoluar që nga nisja e pushtimit të fqinjit të saj Ukrainës me 24 shkurt 2022. Me 20 shkurt, një zëdhënës i Ministrisë Iraniane të Mbrojtjes insistoi se bashkëpunimi ushtarak i shtetit të tij me Rusin nuk ka të bëjë fare me luftën në Ukrainë dhe daton paranisjes së konfliktit. Pas nisjes së pushtimit rus të Ukrainës, Moska u godit nga sanksionet e ashpra perëndimore, duke ia kaluar Iranit si shteti më i sanksionuar në botë. Të dyja shtetet kanë thelluar raporte që kur ka nisur lufta, duke zgjeruar bashkëpunimin e tyre ekonomik dhe ushtarak, Irani ka furnizuar Rusin me dron kamikaz Shahad dhe të cilët janë të lirë, por efektiv. Moska shpesh i përdor këto lloje dronësh për të shënjestruar caqet e infrastrukturës civile në Ukrainë. Irani ka mohuar se ka furnizuar Rusin me drone për t'i përdorur ato kundër Ukrainës dhe ka insistuar se i ka shitur një numër të kufizuar të dronëve Moskës para nisjes së luftës. Rusia po ashtu ka refuzuar raportimet se përdorimi i dronëve iranian po bëhet në luftë. Megjithatë, Ministria Ruse e Mbrojtjes në korrik të 2023 duke se konfirmoi në revistën e saj mujore se droni llojit Geran 2 në fakt ishte droni prodhimit iranian Shahed 136. Reuters tha se dërgesat iraniane përfshinin raketa balistike me rrezë të shkurtër të veprimit të llojit Fateh 110, të cilat janë prodhuar në Iran.